Një person ka rrezikuar seriozisht jetën pasi është rrëzuar duke udhëtuar me biçikletë. Ngjarja ka ndodhur pranë urës së trenit në Lezhë, ku ai është rrëzuar dhe ka rënë poshtë urës së lumit Drin. Për pasoj ka përfunduar I dëmtuar dhe pa mundur të lëviz në bërdure në këmbës së urës. Bëhet fjalë për shtetasin Nxjerrë, rreth 60 vjeç, I cili ka marrë dëmtime të shumta në trup dhe në fytyrë, ndërkohë që është dashur më shumë se dy orë për nxjerrjen e tij, I cili më pas është transportuar më njëherë drejt spitalit rajonal të Lezhës në gjendje të rënd për jetën. Kanë qenë forcat e policisë zjarrëfikse, por edhe banorët të zonës, ata të cilët I kanë dhënë ndihmën e parë, duke u munduar ta nxjerrin nga këmbët e urës. Megjithatë, tentativat kanë rezultuar të dështuara, pasi për rreth 2 orë nuk kanë mundur ta nxjerrin. Kanë qenë familjarë të tij ata të cilët kanë hyrë në ujë dhe kanë bërë edhe lëvizjen e trupit drejt tokës. Më pas shtetasi Nxjerrë është transportuar me ambulancë drejt spitalit rajonal të Lezhës, ku edhe po merr ndihmën e duhur mjekësore.